Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit nga Orlando Capgiu. Mirë se vini në transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion. Mirë se vini dhe mëngjes në sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Edhe mëngjesin e kësaj shtune deri në orën 9 do të jemi së bashku, do të jemi me titujt e sort gazetave për sot dhe me gjitha do të komunikojmë sa i takon temës së ditës e jo vetëm. Nisim së pari pasyrë në Shtypi të bëjmë diçka të tillë si çdo mëngjes me gazetën Panorama. Sot edhe njëherë theksoj për emisionin e shtunë dhe do të shënon 27 prill për vitin 2024. Kemi zhvillimin kryesor nga gazetën Panorama, emisioni në Rai 3, shumë paragjykues, Rama ka deklaruar po mbroj imazhin e vendit tim. Reagimi, kryeministri Edi Rama i quan investigimin e Rai 3 të neveritshëm dhe shumë paragjykues, teksa shprehet se nuk ka folur me kryeministren italiane Meloni në lidhje me këtë çështje. Në një intervistë për median italiane Corriere della Sera, lidhur me emisionin Report të transmetuar më 21 prill në Rai 3, Rama konfirmoi se ka komunikuar me drejtorin e Rai 3 Corsini, të cilit i ka paraqitur një fakt shumë të rënd, për të cilin shprehet se në rrethana të tjera nuk do e kishte kontaktuar. Lezoni faqet 67 këtë intervistë plot që ka dhënë për Corriere della Sera kryeministri Edi Rama gjithmonë pra në lidhje me atë emision në Rai 3. Ministrja Delina Ibrahima je kërcënoi me dorëheqje bashkëshortje godet me thik drejtorin e ATK-s. Ngjarja në zonën e pazarit të ri zbardhet kallëzimi i Eri Koshajt, reagon edhe vetë Delina Ibrahimaj. Jam edhe shtunë dhe në këtë të përditshme kemi suplementin Panorama Plus, lutemi me zhvillimet nga bota e showbizit. Historia toksike e Eriolës, kush është ish partneri që e dhunonte Sara, kundër Kiarës ç'ndodhi mes vajzave. Personazh, konflikti pas Big Brother, prapa skenat e padis ndaj Olsi Bylykut. Duke mbetur në titin argument, ende pa u divorcuar, Princ Leka nis bashkëtesën me fotografen, prezenca e saj në eventet mbretërore. Këtë suplement e gjeni më në brëndësi, nga faqe 13 në faqe 20, në foto është Eriola Doçi dhe faqe e pare suplementit Panorama Plus. Dosja 5D, Molotov në protestën para bashkisë, Partia Demokratike për plasjet në policinë. Profesionet e lira, shfuqizimi i tatimit, gjitha kushtetuese pranon padin e opozitës. Kalojmë këto momente tek legalizimet, lista 192 qytetarët që pajisen me tapit të pronës. Së fundmi, opinionet e ditës, se do qenë pasqyruara në faqen e parë, nga Arjan Galdini keni mundësi të lexoni bisedë me mikun tim ateist nga doktor Eduard Skufi, rekuem për një ikon elitare nga Universi i Shkencës. Dhe opinioni fundit nga Renato Totraku, studiuesi përkushtuar i historisë. Këto ishin gjitha zhvillimet dhe materialet nga gazetën Panorama në numrin e kësaj shtune. E lëm pas këtë të përditshme dhe zhvendosemi me gazetën e radhës që është gazeta Tema. Këllëm këto mendën nga zetën Tema, në foto është kryeministri Edi Rama, dhe të shohim edhe shkrimin që shoqëron. Do ju tregoj vendin italianëve njëherë, pastaj do merrem me ju. Rama i përgjigjet opozitës për kërkesën për interpelancë në kuvent. Lexoni më tepër në faqet 4 dhe 5. Tridosit e spak ndaj dyshes Meta Kryemadhi, Artan Hoxha tregon kush ka dëshmuar Ylir Akipi, e mora në telefon Ilir Metën, por më doli Leshkoja. Amnistia fal dhe 56-vjeçarin që ngacmoi seksualisht një 12-vjeçare, askush nuk doli ta priste, në shtëpi e shoqëroi gazetari që ju dhimbës. Janë arratisur më shumë se 14.700 persona, ishë krye hetuesi, si u tentua që të mbaj sekret, por Sjera Mizalis dhe nisja urgente drejt, rubrikën dosjere gjerë në faqet 10.11, si çdo ditë në gazetën Tema. Shohim të tjera zhvillime në këtë të përditshme. Kodi mafioz i dyshes Ilir Meta, Monika Kryemadhi. Antena brënda familjes, rubrika e përditshme, muli të regon pse përjashtoj fraksionin e Monikës nga protesta. Akuzat e famshme Berisha Meta, si përfundim, kush donte të vriste kë. Opinionet e ditës, mero bazë shkruan, i plagosuri i vërtet është shteti shqiptar.
Shkrimi i radhës vjen nga Lorenz Vangjeli. Edhe Rama do të votonte Gazmend Bardhin për kryetar të Partisë Demokratike. Pra Lorenz Vangjeli shkruan, edhe Rama do të votonte Gazmend Bardhin për kryetar të PD-s. Nga Ardit Rada, mund të lexoni, Ilir Meta arrestohet në fundjavë. Kjo është, le të themi, edhe pyetja që shtrohet, por edhe titulli një materiali një qëndrimi të Ardit Radës. Përfunduam edhe gazetën Temën. Këto në fakt ishin gjitha zhvillimet në numër që shtonin në këtë të përditshme. Jemi sy në këto mende, por me gjithçka që pasuret faqen e parë gazetës Dita. Arkiva dhe detajet, 13 vjet e fshehur. Marim detajet tjera pa tjetër nga zhvillimi kryesor. A është kjo videoja me të cilën Meta po shantazhon Berishën, pra 13 vjet fshehur? Kush është gazetari i njohur investigativ që foli dy net më parë për një video që e ka parë vetëm një rreth i ngushtë politik media? Ku e ka gjetur Meta këtë video? Pse ai që e ka regjistruar nuk jeton më? Kush e përmendi për herë të parë në 2015-ën kur u fol për vrasjen e Tom Doshit? Cili është personi që njeh me detaje për mbajtjen e saj dhe pse dje nuk ju përgjigj pyetjes së gazetës mbi fatin e këtij filmimi? Faqet 2 dhe 3 mund të lexoni më tepër, pra 13 vjet e fshehur dhe bëhet fjalë për një video. Intervista e të penduarit të Burgosur. Historia çuditshme e çantës me dhuratë amerikane që humbi në aeroport Liri Berisha. Intervista, rëfimi ati që foli shumë, ndaj e kalbën në Burg, një episod nga një Shqipëri e një kohë tjetër, ku luksi sot një lidës politike, ishte ende një ndër, flet edhe për 30 milion liretat e djalit. Rubrika e re në gazetën Dita, skanoni barkodin, video dhe audio, përse Gazbardhit po i përmendin të gjithë burërin gazetari bashkjeton me. E që më tej, Nexhmia Hoxha, shërbimi sekret amerikan dhe një detaj për mjekun francez të Enverit, faksimile, dokumenti CIA-s dhe pasardhës i Enver Hoxhës, ata që erdhën pas ishin njerëzit e zgjedhur prej tij dhe bashkëshortë së Hoxhës. Po pse Enver Hoxha la pas Ramiz Alin? Dy versione, lexoni në faqet 18-19. Ngjarja e rëndë skandaloze, burri i ministres goditi me thik drejtorin e kredive, sqarimi i ministres Ibrahimaj nuk e lash bashkëshortin të bënte denoncim. Në brendësi nga Artan Duka, Greqia dhe vërteta që ja vlen. Nga Bajram Begaj, president Republike, bujqësia që kemi dhe që duam. Rubrika e shëndetit, ushqimi që ndihmon forcimin e flokëve. Kjo është gjitha zhvillimet edhe për gazetën Dita. Kaloj me gazetën Shqiptare në këto momente që është e radhës. Rama refuzon interpelancën me Partinë Demokratike, Raj Tretë synoi imazhin e Shqipërisë. Ky është zhvillimi kryesor. Kryeministri i përgjigjet Bardhit, s'ka urgjencë për parlamentin ton. Gazmend Bardhi Ramës, boll u fshehe, respekto kushtetutën dhe rregulloren e kuvendit. S'pak të na provoj që në Shqipëri nuk ka persona të paprekshëm. Opinionet e ditës, Klodian Tomori shkruan. Fituesit e magistraturës patronazhist gazetari, kapet drejtësia për 50 vitet e ardhshme. Nga Dritan Hila mund të lexoni pse Mitsotaqi duhet ta pranojë dorën e shtrirë të Ramës. Burri i ministres qëllon me thik në mes të Tiranës drejtorin e agjensisë së kredive. Delina Ibrahimaj, ngjarja nuk ndodhi në zyrë. Andri Ibrahimaj u shoqërua, prokuroria e liroj, Eri Koshaj donte të dorhiqesha. Faqen 5 mund lexoni më tepër nga kjo histori, pra dhe reagimet apo versionet e palëve të përfshira. Opozita kushtetuesja pranoi padinë e Partisë Demokratike për profesionit e lira, Jurita Tabaku ka deklaruar goditet shtresa e mesme. Planet e qeverisë për resorte në deltën e Vjosës, Shoqatat e Bashkimit Evropian, shkatrim mjedisi, 40 shkencëtar, plane shkatruese për ekosistemin. Kalojmë tek disa zhvillime të tjera nga aktualiteti, korrupsioni,
SPAK përfundon hetimet dhe dërgon për gjykim zyrtarin e urbanistikës dhe ish kreun e IKMT-s në Sarandë. Vlorë, zgjidhje prej Pelivani, Birn, KLP janë nxjerrë në pension prokurorin e apelit para seancës në KPA, pra në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit. Lushnjë, panelin ndërkombëtar i bujqësisë, Begaj, falenderoi shqiptarët që pas emigracionit u janë rikthyer tokave. E së fundmi, dokumentet ishtë përndjekurit lista e re me emrat e përfituesve. Kjo është një zhvillimet edhe për gazetën shqiptare, e radhës është Gazeta Telegraf. Vjojmë me këtët përdiqme, me kërë artikullin së pari pa tjetër, mira metra toke dhuruar dhe gënjeshtrat për portin e Durrësit. Ndërkohë që shqiptarët presin të shohin do një rezultat nga projekti portit të Durrësit, investimi po bëhet edhe më i pabesueshëm, pasi me këtë projekt Shqipëria vetëm humbet. Nisur nga kontrata, qeveria merr nga publiku dhe i fal familjes Alabar 80 hektar tokë shtetërore për ta kthyer atë në një resort luksi me pallate dhe jahte. Për të lehtësuar investitorin arab, qeveria vendosi që të falë arabëve të paktën 150 milion euro, duke i përjashtuar nga taksa infrastrukturës dhe strehimit social, më tepër mund të lexoni në faqen 17. Presidenti Bajram Begaj çel kampionatin kombëtar të shahut në Grand Blue Fafa në Durrës, Shqipëria ka shahistët e saj që krenohet kudo. Opozita, si u ble agenti McGonigal dhe General Lisi, regjimi nuk rëzohet me vot, por me rebelim të gjithanshëm. Frank Shkreli, ish drejtori votës për Eurazin, Florida përforcon me ligj standardet shtetërore të edukimit mbi krimet e komunizmit, kurse Tirana zyrtare hesht. Shumë disa zhvillime nga aktualiteti që pasqyron një rubrik të veçantë, Kryeministri Rama nuk ka interpelancë me opozitën për shpifjet. Instituti Amerikan, drejtësia po përdoret për të goditur demokracinë. Drejtoresha e traumës Edlira Bode avulloi 3.5 milion euro kërkesa për shkarkimin e saj dhe emërimet fiktive në vesh të shurdër. Njeriu dhe shejtanit po sugjete punë, të hapin punë, pra edhe njeriu dhe shejtanit po nuk u gjetë punë, të hapin punë. Flet aktori mirënjohur, artisti merituar Birçe Hasko, për të bërë aktor më nxiti një inxhinier minierash në Memalijaj. Në jetë tek njerëzit gjen humor të vrerosur, humor cinik dhe humor të shëndetshëm. Çfarë është humori për Birçe Haskon, kush e dëshpron artistin dhe përse regjizorët e konsiderojnë Birçen si më të preferuarin për role në filmat e tyre. Dosier dhe histori flet Bedri Bogdani, si u ratisëm nga Shqipëria drejt Jugoslavisë në hundën e sigurimit të shtetit në mes të dëborës, faksimilet, fotot dhe dosje arkivit për arratisjen e bujshme. Vjojme rubrikën Mjeku në familje, kush rrezikohet nga aritmia, mosha, shenjat dhe tre trajtimet që kurojnë sëmundjen, 10 shenjat e tumorit të prostatës dhe si të shkrini gurët në tëmbët, si të trajtoni sklerozën, kolesterolin, tensionin e lartë dhe gastritin. Mozaik dhe aktualitet, profesor Agonezha, Labria dhe Çamria, dy motra binjake që i një historia, koncensioni pullave i dorëzohet një personit autorizuar nga qeveria, sport, Mirel Josa, derbi Tirana Partizani, hap vendimtar për në Final Four, ja surpriza në renditin javës 33. Gerta Gjiu, flamurtari, skuadrë investuar dhe ndërtuar për në elit, janë ndeshjet e javës 31 në kategorin e parë. Opinionet e ditës nga që ma lame mund të zoni Europa Sovrane, Ervin Goci shkruan vetë respekt i sferës politike në Shqipëri. Pas Gazetës Telegraf, së fundmi, do të kemë mundësin që të marim gjitha zhvillimet sportive, e bëjmë diçka tillë në përmjet Panorama Sport. Tirana Partizani, një derbi me laps në dorë, ky zhvillimi kryesor, në fakt derbi luhet të dielën, që do të thotë pra nesër në orën 19:00, në Rëllbenia, të kuqt me llogari, duan patjetër të kapin vendin e dytë. Bardhë dhe Blut luajnë të ardhmen e klubit, Final Four-i është në rrezik. Kalojmë këto momente tek Vllaznia që bëri ndryshim në pankinë, Bërdariç rikthim zemre në Shkodër, Vllaznia është për titull. Në këtë foto është trajneri i ri Thomas Bërdariç gjatë stërvitjes së ditës së djeshme.
Osmani i zhgënjur nuk e prisja largimin, objektivi ishte Europa. Prezentohet trajneri, në jetë bëjmë dhe gjithë gabime dhe më pas pendohemi, tani është një kapitull i ri. Ishtë sulmuën si kaplani, demat favorit kanë cilësi dhe stol. Pra për derbin, ishtë kapiteni Gent Muça, kjo ndeshje do të shpëtoj sezonin, pra ishtë kapiteni i Tiranës. Mbrojtësi Toshevski tek Bardh dhe Blut mungon shpirti, po për superioren Dinamo, Dritan Mehmeti pret këtesën kundër Laçit. Java 33 në kategorinë superiore luajnë ndeshjet sot, Skënderbeu Erzeni dhe Dinamo Laçi, të dielën pranesër e Ignatia Vllaznia, Kuksi Teuta dhe Tirana Partizani. Në kategorinë e parë, Besa dhe Lush një sfida jetike për zonën e ftohtë. Për javën e 31 në kategorinë e parë, të dielën luajnë ndeshjet Burreli Lushnja, Besa Korabi, Luzja Polonia Tomori Kastrioti, të hënën Bylis Flamurtari, Elbasani Vora. Në kategorinë e dytë luftëtare finale me Pogradecin për ngjitjen. Basketbol femra Tirana thyen sërish Flamurtarin, trofeu më pranë. Shohim edhe zhvillimet nga futbolli europian kryesisht me ndeshjet e kësaj fundjave. Allegri dhe Pioli mund të ikin. Juventus Milan duel me Arom Lamtomirash. Të dielën Interi gati për festën dhe Europianin. Spanjë, Reali i falet Arda Gülerit, Barça vazhdon me akuzat. Trajneri i ri është fans i Pep, Klopp bekon Arne Slotin tek Liverpooli. Bayern Munich Tuhel premton bëjmë spektakël në Champions. Mirë, ishte gjithçka në gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasur e shtypit për ditën e sotme. Numri kësaj të shtunë për datën 27 prill të vitit 2024, por numri kësaj fundjavës sepse të dielën për nesër gazetat janë pushim, nuk dalin në botim.